Dhe tani të suksesshmit, të dashur miq, sonte në këtë rubrikë kam zgjedhur të përcjell tre poezi për pranverën nga penat më të njohura shqiptare. E nisim me Ndre Mjedën. Pranvera. Jeni lodhë dallëndysha të shkreta, je molis i ziu bylbyl. Ah, pushoni n'strehë ku u gjeta, pusho n'kopsht të njaj zymyl. Mi krah tuj pre dhenash tjera, ju prendverën a prut këtej, shlodhni u pra dallëndysha të mjera, rri, bylbyl, n'lulëzim qi kthej. Se qej pru prej malit ulet, e tanë fushës ushqimin ep, e nën borë po shpërthejnë lulet, porsi fëmijë që zbulohen n'djep. Flladi lehtë me vapë dashtniet, puthi pemën gem për gem, u zgjue pema, e qe prej shijet, mbuloi mbarë nëpër kopsht tem. Ndej bri votrës njeri myket, vrapo bulkë, ku puna thret, tuj vru fushën ka u berlyket, lyp me vu për lavër t'vet. Dhe tani nga Migjeni. Dhe pranvera erdhi. Pranvera erdhi. Nëpër fytyrat tona rrëshkiti një gëzim. Dhe ndër zemrat tona ngriti një fole. E një jetë e bukur, e një jetë e re, me dëshira të shumta po buzëqesh në lulëzim. Dhe dallëndyshja erdhi. Si shpirt në ekstazë, në hovin e shejtë u shtri. Me qiellin rroket, me diellin puthet. Dridhen krahët në hare, mandej poshtë vërsulet, tu e dhuru me cicërimë përshëndetje 1000. Dhe vesa shkëlqen. Në një pikë të argjendtë pasqyrohet jeta, tërheqëse si andrra dhe si vizatimi, ndër orët e hyjëzimit kur shpërthen agimi e rrezet e arta rrëshqasin ndër fleta. Dhe tani nga Ismail Kadare. Pranverë. Baret dimërore tani u braktisën. Në lulishte njerëzit derdhen si lumë. Është koha që më shumë ndjen gazin e fitoreve dhe hidhërimin e humbjeve ndjen më shumë. Lulishte, muzikë, shqetësime, drita që hapen e mbyllen si kujtime, sy që kryqëzohen pas gotash birre, birra dikujt e kaltërt, dikujt e hirtë, ajër i verdhë, violet, krem. Diç dua të them, po s'më jepet ta them. Dridhen dritat, dridhen hijet, Vetëm mbi llum nuk pasqyrohen yjet.